Përshëndetje tonëve, mirë se ardhët në një video. Në fakt, dytë në video, djema, dy video në ditë, nuk jëmë normal. Taja, po baje gare. Dy ditë ko mungu, kështu që tash dy video piqes. Nëse doni me vazhdu une me ka dy video në ditje, qka duheni me bo? Në ne, duheni me bo like. Nëse bojmë këtë video mbi 2000 like-a, vazhdojmë me dy video në ditje. Në ndy, linkin e kini në description. Channeli dytë, u bon Hamza live stream. Gjithashtu, nëse i kalon që kjo video 2000 like, qa dona me bo? Dona me shku veç me si reagime. Edhe, nëse kjo video edhe njerë i kalon 2000 like-a, doni me mbind me qelë një TikTok. Gatjeni të mbind. Veç nëse i kalon 2000 like, këto e në obligimet për mu që për më jef një. Nëse i kalon 2000 like, unë e kome bo video, ka 2 video në dikje. Edhe me qelë TikTok. Nëse e qelë TikTok, tona do mi u tregu një video ku i kom qelë TikTokin, ku duoni ton me him ma bo follow. Edhe krejt ju, qka jeni aty, që kini TikTok që jeni të mëqyrë, kini ma bo follow. Du me thonë na, unë e me gjithë juve, dona me i TikTok edhe me shkatru TikTokin. Nëse dani me mështi, bërë një 2000 like. 2000 like-a. Sot, e kom një video qëtu, ku kom mundu mos me kesh. Edhe nëse keshi, s'du me dalë për shpis. S'kom ku shkoj se në karantinjena. Që që djema, du mundu mos me kesh këtë video. Videoja është në Facebook, rastisht e posh, që është fani. Edhe, po tona me këqyrë bashk. Na tona me vazhdu ma shumë e kësi video, se e kum po që i kini që fort reagimet e këto. Na tona me boj ju nëse e bon një video, ma dërgoni mu videon, edhe une e qes, edhe boj reagimin me videon e juj. Edhe ma sëroni me bu follow në Instagram, ma me lande lajndo. Me hi këto, si gjef, na duhet me rez, screen recorder, normal, kap edhe mikrofonin tem, 3, 2, 1, gati e na djema. Gati na dhe. Okej. Pelezim video. Tu me thonë sa ja nisi video, ja? 4 sekunda, veç i mështini me kesh. Kështu që tash edhe une e di, mjë më tut njerë, kështu më ka dalë dikush në mahal, vetëm një njeri, kështu më bas bandere, më kam shef edhe veç më ka tut, pak veç u dërë, kështu edhe jëmë tu të une, para më do dikush i maskun, kështu që shi e i habitë në rrugë të ecë, me dalë dikush. Qëta thmija, qëta që këcynë jënë, do për jatynë veç që thojnë mangupat e testaturëve, qëta thmija. A bordhja që ka obo. U knaqë të keshtar. Këto vena një me tutën shumë i edhe për bërtasin për i ta shqyën. Qëky ku ka konë bëllash e pove që është heci që u dhi o pëse se tutë edhe pak mi u që fustanit e nejte. Ku me ditë që ka me ndu ki që shukon të hec rrugës të full me kruneve. Po që ta shkju hinë vazhne e tuti. E ka dhi. Ku i shkoj telefoni pasha zote ne. Që djema ma pa bo diku shmu qështu me më tut. Me njerët djema nëse më kishtu diku shmu qështu. Me njerët automatikisht telefoni nëse ishtu që ako i ki. Adhe me njerët e mjeshtri me ndreq ose blema tjetën. Sko aty qërët që këtë qëni që shikara telefoni. Për të këthejmë se e këtheva shumë. Qërët. Ku, e ka pas masken. Ku që e gjithë ta? Që ma shumë u të tjeni. Ku, për... Jo që pitut ka njo, po ka dy pitut për jere.
që ke atë forën në qëta shko me shkune, ku me jep vesh në dorë, ku tona këtë me pahonë në djema, e qësë tona vidon pjesë me pahonë nëse e madhë është. Kur s'kom pa qështu? Qëvar zoni lësha i zakje? Që? Shumë pe këthej, vla? Ja qëto isha tu të dhune? Qëto kërë është ti këta sondin e pordhës, shumë interesant. Edhe që para me ndoj një dika bibliotekë të mësu, diqka vjen dikush në bas të prejkë në shpinë t'i këthejsh edhe... Qëve, qëva që të si është aty? Qëra e mbas atje me telefon të në gjiru dyt. Nuk ju m'ka di vlo që ka njerëzi që ka shumë të shashtrisëm atje. O, qëfar tu të kjo atje bre? S'po di që e ka gjithë njerëzi. A, i vetë me njerëzi që tu të shkybë dhe thame që ke. Kuku. Këto femre e kanë zërë dhe i së t'ja njësë njona me bërtitë, kur t'ja njësë njona sa do që njo, 2, 3, 4, 5, të 5 e tona bërtasin për jere, që ashtu tutën, ja, i bojnë shëqtinë e tjetërës. Ko, ku që shëtu ta i ba shumë se këtoj? Qa që tash, me dhe me këj tjetëri me ka poqë, miro, këtina, pëse na tutë? A, mirë ja punë. Kjo këtë të folë telefon të thonë, ej, peshoni dardalecë, në është ta është dikush mranë, da edhe kjo po këthejë qatë momentë dhe kjo po tutët. Qëvarë, tri mje, a qëto, qëto, që ashtu bretë të ti. Qëfar boksi, erdzoje, e paloj. Vesh paramendoje, vesh paramendoje. Nështëta edhe mu me më patu diku sërti, nështëta edhe unë në qatë sekund kisha reagu. Jo që du, po instikti, për njerë është këndoram, ja. Smukta mu duru, gjysën e video së të kesh, ja. Ku që ka bo kjo qika të bërtite? Frikta djetët. Kjo u konë të mendu t'i qka. Qëvar zoni ka shumë? I roja dhe kësa nga telefoni? Aaaa, që arë zoni ka shu qaj. Aaaa, kjo femna ku ka karatiste. Që kjo do me thonë me tut një, 20 mu tut për njerë, 20 u tutën për njerë. Mirë sira telefoni. Të bo kështu, do me aji që... Ba shumë po më shtiri me kesh, kjo kur është tin këtë sound, këtë efektin e pordhës.
Ku? U shashtrisë qenë që. Ku? Ha? Kërë ndalë turista dika. Oh, a thua ja ka i kjo në fund. Djema, unë du me shumë një video për juve shtash. E kena një femën shtrave në krevete dhe një qenë të jela me të i marrë erë bëth në sejna. Ose... A ta shetash, du me ka fshu kjo e ljargon kumën kjo afrot ashtë i merë erë. Ha, bë njerë me kry kështu. E afrot dhe njerë, i merë erë dhe... Oh, kërku... Uja njësi u njërë. Kini me pa hunën e plot shtash. Vesh me pa sa është e plot, kini me arë bashkë me mu. Që djema, hona e plot, po në kamerë nuk mund mu pa shumë mirë. Dini qa me bo nësë ju ka pëlqy që kjo video, kini ndim fillim të videos. Pre kini like, nëra një like, në dona me bo videon e TikTokit, nëse i kalojmë 2000 like-at që kini me mështi me bo që ta. Shqim video në arshme, jeni matë mlaj.